Berisha konfirmoi sot se u shpall non grata edhe nga Britania e Madhe. Për këtë, si ish lideri komunist Enver Hoxha, ish kryeministri i Shqipërisë u ka shpallur lufta anglo-amerikanëve duke drejtuar gishtin nga Sorosi. Në një intervistë televizive, analisti Frok Çupi ka reaguar ndaj këtij fakti. Sipas Çupit, një ndër çështjet më të mëdha të lidhura me korrupsionin janë krimet e luftës së Miloševićit. Dërgimi në mënyrë të paligjshme dhe furnizimi me karburant dhe armë për një ushtri pushtuese, për një ushtri mizore, është korrupsioni më i lartë për një burshteti. Berisha e ka filluar karrierën e tij si një korruptuar dhe ka vepruar në kundërshtim me perëndimin dhe interesat e popullit shqiptar. Do të futeshim në një puzzle që Berisha e ka shumë qejf. SBA dhe Britania e Madhe kanë cituar shumë pak për korrupsionin, i cili rrezikon jo vetëm sigurinë e SBA-ve, por edhe të Britanisë së Madhe, thot Çupi. Analisti e cilëson Berishën si më i keqi i diktatorëve historik Saddam Hussein dhe Miloševiçi, duke e krahasuar me titullin e vënë Hitlerit pas vdekjes së tij. Ai u shpreh se titujt të tillë nga dy fuqi të mëdha paralajmërojnë jo thjesht zhvatje të parave të shtetit, por edhe krijimin e një alianc se perëndimore kundër tij si Miloševiçi në 1999. Berisha do vijojë të shpallet non grata dhe nga shtetet e tjera, shprehet analisti. Titujt të tillë nuk janë dhënë as Saddam Husseinit as Miloševiçit atëherë u dha pas vdekjes së Hitlerit. Pra ky është një strumbullar shumë i fuqishëm i krimit në Ballkan. Korrupsioni nuk është thjesht para apo përkëdhelja e familjes së tij me parat e shtetit dhe shqiptarëve. Korrupsioni është dëmtimi i interesave të kombit dhe fuqive të mëdha. Ne po shohim në këto momente pikërisht aleancën perëndimore kundër Miloševićit në 1999. Nga Londra e Britanisë po ngrihen në thonjza avionët e Amerikës dhe perëndimit. Do ta shpallë non grata Italia, Gjermania, Greqia, thot Çupi. Analisti ndalet edhe në një sugjerim të tij si gazetare publicist, në të cilin thuhet se jo vetëm shtetet, por edhe qytetet e Shqipërisë duhet ta shpallin non grata sa më shpejt të jetë mundur. Ne ndodhemi në një koalicion perëndimor kundër krimit në Ballkan, ku vendin kryesor është Berisha. Do sugjeroja që qytetet e Shqipërisë ta shpallin non grata sa më shpejt të jetë mundur. Është rrezik shumë i madh. Nëse do jemi të ndershëm me veten tonë, qytetet e Shqipërisë duke filluar që nga Vlora e deri në Shkodër, thot Frok Çupi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.